Një këshillë nga urimi për të gjitha ata vajzat të cilët zhvishen dhe nuk janë të mbuluara. Po Zot runa nuk e di Elhamdulilah që s'pi shoh Elhamdulilah Elhamdulilah Mbuloni o motra o nëna o bija tona se ni urdhër të Allahut duhet me çu në vend farzën e Allahut Allahu s'kish mujt me të lind ty qysh kish dasht ai po të ka lind edhe ta ka dhënë urdhrin mu mbulua Vallahi mendoj edhe besoj dhe gjithë ata që i kanë shikim shumë ma e mirë është një femër e mbuluar se sa një e zhveshur lakuriq. Ma e hijshme, ma e bukur në atë ti përderisa zbukur zhvishe çka çka po çka çka fiton prej kësaj veç hidhrimin e Allahut edhe zjarmin e xhehenemit. Zot runa. Amin. Allah i udhëzoft e u mbulofshin gjitha nënat motrat tona besimtare. Amin. Edhe elhamdulillah, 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 pa kufi, që Allah më ka shprovu me shikim. Për një gjë, ju që i shihni fitnet, unë nuk i shoh. Se edhe syni do t'jep llogarinë ditën e gjykimit. Allahu Akbar. Domethonë, ne që shohim, ne mujmi me pa edhe harame.